الدنيا هي في يديه الدنيا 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 لمن هي في يديه الدنيا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. فالندرويم الله ونفوش بلوت يدرقويم صلوات والسلام امت الداشر ايتون محمد عليه السلام تندروا الوزر دموترا پروسية ادت الصودت نكو آدر ت پروسية تونا اشت شوچراهم تزجدرت چتمس پندوهش نكو دشيم سه شوچريا امير Shoqërimi me njerëzit e zgjedhur, shoqërimi me njerëzit e dobishëm, me njerëzit e mirë, e bëjnë njeriu që asnjëherë të mos pendohet në jetën e tij dhe të mos pendohet në ahiret. Njeriu është qenie sociale, e ndon botën me të tjerët. Nevoja për shoqërimin është nevojë e natyrshme. Njeriu kërkon llojin e tij. Njerëzit e mirë kërkojnë njerëzit e mirë. Njerëzit besimtar ndin nevojë të shoqërohen me njerëz besimtar. Njerëzit e ligë i lypin njerëzit e ligj. Njerëzit gjunahçar e mëkatar kërkojnë shoqërimin me njerëzit gjunahçar e mëkatar. Andaj ne duhet të ikim prej shokut të keq dhe prej shoqërisë së keqe, mu ashtu sikur ikim me plot tmerr dhe frik nga luani i cili mund të na atakojë. Së është një prej e gërsirave më të rrezikshme. Andaj, shoqërimi me njerëzit e zgjedhur është aq i rëndësishëm, sa që nuk neve nuk na lejon të pendohemi as në këtë botë, as të ndijmë keq ardhjen në botën tjetër. Allahu fuqi plot në Kur'anin famlart, në surën Zukhruf, ajetin 67, thotë: "Al-akhillau yawma'idhin ba'duhum li-ba'din adu illa al-muttaqin." Nesër, miqt në dunja që kanë qenë miq, shok, jarana, dosta, nesër në ditën e kiametit do të jenë armiq për njëri tjetrin. Përpas ata që ju kanë frigu Allahu dhul xhelal. Përpas ata që shoqërimin e kanë pas të shëndosh dhe motivi i shoqërisë së tyre ka qenë friga ndaj Allahut te baraka wa taala. Të ndruar vëllezër dhe motra, më lejoni t'ju përmendi një shembull nga historia e pejgamberit alayhis salam, një shembull të tmerrshëm. Çfarë ndikimi negativ dhe të keq lën shoqëria e keqe. Ka qenë një njeri në kohën e pejgamberit alayhis salam i cili ka pas emrin Uqba ibn Abi Mu'it, i cili ka jetuar në Mekë, edhe është ulur me pejgamberin alayhis salam kohë pas kohë, mirë po e ka pas një respekt për pejgamberin sallallahu alayhi wasallam. Nuk e ka ofendu pejgamberin alayhis salam, nuk e ka lëndu pejgamberin alayhis salam sikur bënin të pafet kafirët. Dhe kur e kanë pa të pafet ata të cilët edhe Ukbe ishte i pafet, ishte kafir, mirë po kishte një respekt për pejgamberin sa. Kur e kanë pa paria Mekës se Ukbe nuk po e ofendon pejgamberin, nuk po e lëndon pejgamberin alayhis salam, kanë ardhur në përfundim se Ukbe e ka pranu Islamin fshat. Ukbeja e ka pas një mik të tij, një shok të tij të shtrejt e ka pas në Sham, i cili ishte largu prej Mekës në Sham dhe kthehet në Mekë. Kur kthehet në Mekë, i thojnë mikut të Ukbes, thojnë shoku yt, miku yt, Ukbeja e ka pranuar fen islame. Dhe kur dëgjon miku i tij, i cili edhe ky ishte mushrik i dhujtar, vjen te Ukbe i hidhruar dhe i thot: "Si nuk të vjen turp? Thot kam ardh që të prishem me ty dhe kur nuk do të flas më? Si ke pranuar fen islame?" Ky thot: "Ja, nuk e kam pranuar fen islame." Thot: "Mirë, po ti asnjëherë nuk po e ofendon, nuk po e lëndon, nuk po e sulmon pejgamberin." Ukbeja, për me dëshmuar se nuk e ka pranuar fen islame, vendos me ofendu pejgamberin. Saqë për një moment gati e ka fur pejgamberin, ja ka gjit për fyti. Pastaj një herë ka pshty në fytyrën e ndershme të pejgamberit alayhis salatu wassalam, e ka nënçmu saqë ka dashur me tregu
se unë nuk e kam pranu fejnë islame. Po, shiqeni shoku i keq e ka shti me sulmu pejgamberin alai islam, me lëndu pejgamberin alai islam. Kur ka ardhë dita e bedrit, shoku i tina ka vdek si kafir në ditën e bedrit, në betejën e bedrit. Me vdekin e shoku të ti, Allahu Dhul Gjelal ka zbrit ajete për Uqben dhe mikun e ti. I cili e kishte shti Uqben me e lëndu pejgamberin alai islatu wassalam. Allahu i zbriti ajetin 27, 28 edhe 29 prej kapitullit Furqan ku Allahu Dhul Gjelal thot: "Yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula." Do thot Allahu Dhul Gjelal izbriti tri ajete prej ajetit 27, 28, 29 nga surja Furqan për Uqben dhe shokun e tij të keq i cili e shtini Uqben me lëndu pejgamberin Allahu kur i ditë shoku i tij në betejën e Bedrit Allahu zbriti ajete për këta dy persona dhe tha në atë ditë ditën e kiametit do të vjen zullumçari duke i kafshu duart e tij njeriu kur është fajtor i kafshon duart e tij i kafshon gishtat e tij dhe thot ja lejteni ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila mirë për mu ah si nuk sikur nuk e ndjeka rrugën e pejgamberit Ja wajleta lejteni lem et të khidh fulanin khalila Mjerë për mu Ah bre pse e bona mik edhe shok filanin Se Uqbe kishte raportet mira me pejgamberin sam E respektonte Diri sa nuk i erdh mik i ti dhe E nziti dhe e shtini me shajt dhe me ofendu dhe me lëndu pejgamberin Lekat e dhalleni ani dhikri Shoku im mua me devjoj Dhe me largoj nga rruga e drejt Ba'de idh gjeeni Masi me erdhi udhëzimi Masi mu jep rasti me pa dritën e islamit dhe bukurinë e Muhammedit alayhis salam wa kana ash-shaytanu lil insani khadula shejtani gjithnjë çdo herë do të jetë ai i cili do ta tradhton dhe do ta zhgënjen insanin njeriu andaj të ndëruar vëllazër shoqërohu me njerëz të zgjedhur që të mos pendohesh as në jetën e kësaj bote e të mos ndish keqardhje e zhgënjim as në botën tjetër. Allahu na mëndsof që të zgjedhim shoqëri të hajrit, shoqëri të dobishme, shoqëri e cila na ndihmon drejt afrimit tek Allahu te baraka ve teala. Deri në takimin e radhës, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. كثرت لدي تهين المكرمين لها